Më në fund e kam unë në dorë sektin tënd televiziv, po më dëgjon? Mirë se erdhe në qendrën tonë sekrete. Mijëra kilometra nën koren e tokës. Pusho, mos fol më. Si mund ta marrësh vesh që mund të zëmë besë atyre? Mund t'i detyrojmë të zënë be. Perfekte, të zëmë be. Vëre një dorë në ekranin e televizorit dhe përsërit pas meje. Betohem në këtë mënyrë që do të shoh vetëm shfaqjen e Renit dhe Stimpit, që do të përplasim këmbët gjatë skenave të mira dhe që do ta ndjekim atë çdo ditë, çdo natë, në çdo moment të jetës sonë. Kaq ishte. Tani je anëtar i klubit tonë sekret, në rregull Stimpi, jemi në rregull, tregojua. Urime, shoku. Pusho dhe lëri t'i shohim. Po ja tregoj, po ja tregoj. Dakord, djalosh, është koha për një film vizatimor sekret.